Grabovsi shumë kosh nga shikuesit veç mekanizmet shkruaj dhe të komentoj thotë kumbeti Adem Grabovsi në periudhë gjatë kohore nuk doli, nuk komunikoi me media, sikur i keni paraqitje të rralla. Kam përshtypjen që sot e kam parë një deklaratë, një kritik tashmë në raport me qeverinë Kurti, por paraqitjet i keni më të rralla. Pse kjo tërheqje zotit Grabovsi? Kushtrim përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Ne kem shpesh kem debatu së bashku për çështje nga më të ndryshmet. Si zakonisht me mediat kom qenë shumë i hapur, kom bërë përpjekje të pak. Jem shumë i hapur. Nuk harron ato debatet me LDK-n e me vetëvendosjen. Për mua asnjëherë nuk ka pas tabu tema të paprekshme, të gjitha janë të debatueshme. Edhe për veten time e konsideroj se nëse unë hezitoj të shpreh mendimin tim para miqve dhe vëllezërve të mi, do të ishte e pafalshme. Sepse unë do të e shpreh aty ku i dëmtoj proceset, pra para atje ku s'duhet. Prandaj unë nuk hezitoj, unë kom qenë prezent, po gjithni nga njëherë duhet të ketë një lloj tërheqje më pastaj. Një pauzë. Një pauzë për të rikthyer më fuqishëm apo si? Jo, unë i rikthym, kom qenë gjithnjë aktiv. Kam ugu pak a shumë mediat, paraqitja publike në media. Por jam i gatshëm si gjithnjë të debatoj. Besoj ke munguar edhe shikuesit se ato debate nuk harrohen me zotin Beqiri, me zotin Konjufsa në studion time, studion e Gjemës, edhe në studia tjera televizive, atëherë kanë qenë shumë më pak, por gjithsesi ato debate janë që mbahen me. Sot e pash një deklaratë. Po ne u jam falëndërues të gjithë. Sot debate nuk ndodhin më, shumë interesante, shumë keq po. Me kryetar të grupeve parlamentare. Shefa të grupeve parlamentare të asaj kohë të pa përjashtim, se kem pas një mirëkuptim me njëri tjetrin. Bile